Gazetari i njohur i Kosovës Arton Turkaj ka ndëruar jetë këtë të mërkur pas një sulmi në zemër në moshën 38 vjeçare. Arton Turkaj ishte moderator dhe autori programit Babe Bir në Radio Prishtina. Përveç punës si gazetar, Arton ishte shumë i njohur për sarkazmën dhe humorin e zi që bënte në rrjetet sociale. Një postim i tij i fundit ku ironizonte besimtarët duke shkruar urime grishtlindje tua boft Allahu Kabul, ka marrë 1.4 milion komente, ku disa e mbrojnë për humorin e zi që ka bërë, e disa të tjerë ofendojnë për talljen me besimin. Imani i njohur shqiptar Ahmet Kalaja ka shkruar mos u tallni me Zotin, se të lënë zemra diku. Zemrën e komandon vet ai, Zoti, e jo vet njeriu. Zini mend, qoftë mësim për të tjerët, dhe ka postuar një foto të gazetarit. Një reagim shokues ka qenë edhe ai i reperit kosovar Fero, i cili ka ishur dorë nga muzika për t'ju përkushtuar Islamit, i cili shkruan urime vdekje gazetar, ka lofsh mirë sonte në varr. Të shumta kanë qenë edhe postimet pozitive nga miqtë e tij, por edhe nga miq vetëm virtual. Aktivisti Ron Gjinoci ka postuar të gjitha postimet që Arton Turkaj bënte shaka me emrin e tij dhe shprehet se është i shokuar nga reagimet pas vdekjes së gazetarit. Po ashtu edhe aktivisti Azan Avdiu shkruante se ka qeshur me të gjitha statuset që ka shkruar Artoni për të. Për vdekjen e gazetarit ka reaguar edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili në një takim me gazetarët është shprehur se do të mungojnë komentet satirike të tij. Rikthehemi në studio të dashur miq për të vijuar bisedën me aktivistën Suela Koçbellin Mirsevini. Përshëndetje. Faleminderit, me zonjën Linda Pano, e cila është përfaqëson koalicionin Pro Familjes dhe Jetës. Mirsevini zonja Pano. Mirë se u gjeta. Faleminderit. Faleminderit. Dhe do ta nisim gjithashtu me një lidhje Skype nga Kosova me mikun e ngushtë të Artonit, Arbër Rama. Arbër, përshëndetje. Mirë se vjen jetë shqiptare. Përshëndetje edhe për juve. Faleminderit. Do të bashkohet me ne, do të bashkohen me ne të tjerë të ftuar edhe përmes lidhje drejt për drejtë, por edhe në studio, nëse pat që nuk është i kompletuar i gjithë paneli, për ta nisur në fakt me një koment të përgjithshëm, sepse askush nuk ka qëndruar indiferent, sapo ka lexuar të gjitha këto komente në rrjetet sociale që vërshuan pas ndarjes nga jeta të 30 vjeçarit. Koçbellin, si ka ardhur tek ti? Shiko, patjetër është fund vite dhe këto vdekjen e nuk ja urojmë askujt, dhe asnjëri në këtë botë nuk mund t'ja uroj vdekjen dikujt. Pra ne këtu kalojmë për teja asaj çka është roli jon në këtë botë. Dhe për më tepër në këtë periudhë festa që presim kemi lajme të mira, të mendosh që nga njerëz që mund të jenë të rinë në moshë, por nuk e bën diferencën në shpirtin e njeriut, nuk e bën diferencën moshë. Mosha po. Nuk mund t'i urosh dikujt që të vazhdojë i lumtur në varr. Domethënë këtu jemi për tej, asaj çka përbën rolin tonë si njerëz në botë. Përveç faktit që mund të ketë një hapësirë për diskutuar kush janë tonet e shakas apo të ironisë, nuk besoj se as edhe një fe, ose të paktën se si ne bashkëtojmë mes feve në Shqipëri, mund të përdor, apo të keq përdor, apo të abuzoj me presionin që Zoti të dënon dhe Zoti të vret. Sepse në parim ne ecim me idenë dhe dëshirën që Zoti është ai që të ndihmon, Zoti është ai që krijon paqen, Zoti është ai që krijon bashkimin edhe jep jetën. Po. Dhe këtu jemi pastaj komplet në ekstremin tjetër që sigurisht jep një shije shumë të keqe. Qartë. Një shije shumë të keqe. Marrim edhe një koment të parë nga zonja Pano dhe më pas nga i ftuari tjetër që dua ta prezantoj në këtë moment. Jemi me Justinian Topulli, hoxh teolog. Faleminderit shumë që pranuat për të qenë me ne për të folur për këtë temë delikate, në fakt që ka bërë të gjithë të reagojnë edhe të kenë një qëndrim ndaj këtij fenomeni. Po zonja Pano. Në fakt, kjo nuk është era e parë që ndodh një reagim i tillë, jo në këto nivele, po për mua është hera e dytë në një kohë shumë të shkurtër. Në qoftë se keni parë edhe kur Kastriot Myftaraj, gazetari nga Shqipëria, ndroi jetë, po? Pati një reagim të tmerrshëm në rreth një vit më parë. Rreth një vit më parë në po? Në çdo nivel. Nuk dhe kjo nuk ishte të bënte me çështje fetare, kjo kishte të bënte me gazetarët prekin gjëra që ne njerëzve nuk na pëlqen që t'na i prekin. Edhe ndoshta ky ka qenë fati dhe i gazetarit nga Kosova, por ti urosh dikujt lumturinë në vdekje, është një nga gjërat më të tmerrshme, mendoj unë që. Por un besoj që ne jemi produkt i vendit dhe i kulturës ku Sefero është djalë i ri. Po. Normalisht nuk duhet të pritej. Okej, nga brezi më i madh Sefero dhe mund të mendohej një gjë e tillë.
Po nga Fero, një djalë i ri, që normalisht duhet ishte rritur me një frymë tjetër, tolerancë, butësie, dashurie, të vi një koment i tillë shumë i tmerrshëm. E drejtë. Zoti Topulli, besoj ju e keni ndjekur ngjarjen edhe vërshimin e reagimeve që kanë ndodhur në lidhje me edhe me vdekjen e parakoshme dhe të papritur të gazetarit, i cili në fakt me sarkazmin e tij, me humorin e tij për cilin edhe njëj ka provokuar duke bërë një urim në lidhje me festën e Krishtlindjes. Në fakt, nuk është se kam ndjekur se kemi edhe angazhime të tjera, por pasi më njoftuan, mundova të informohem në rastin e fjalë. Sinqerisht nuk doja të hyja të shikoj profilin sepse me fjalë bëhem keq kur shoh edhe që njerëzit reagojnë në tilla raste, pavarësisht se mund mos ndajmë pikpamje të ndryshme, mund mos jemi dakord, apo mund kemi divergjencë, por gjithsesi ai është një moment vdekje, dhe momenti i vdekjes është i dhimbshëm minimalisht për paktën për familjarët. Sigurisht. Por detyrova që të shikoj edhe profilin e tij dhe vura re që ai kishte diçka të zakonshme atë, ishte nuk ishte vetëm ajo që ai nuk ishte lënduar vetëm muslimanët, kishte lënduar edhe krishterët, kishte disa postime të tjera. Po edhe individ të veçantë. Po edhe individ të veçantë. Ishte pjesë natyrës së tij që ishte shpotitës. Në aspektin, po themi ne, nëse shikojmë nga aspektin fetar, sigurisht është diçka e papranueshme. Në paktën për ne. Se besimtar nuk... Pra e pa pranushme statusi që kishe shkruar... Jo vetëm ai status, e disa status të tjerë. Edhe për shumë kur thoshte që Krishti duhet kalojnë përpara nga LDK-ja, disa gjëra të tilla që janë ca, nuk janë etike, më thënë drejtën, janë lënduese për besimtarët. Po. Por sigurisht ai reagim të paktën nga ata që pash ishte tërësisht i pajustifikueshëm. Po. Me fjalë nuk mund të... Okay. Unë ta kuptoj natyrën e shqiptarit, e kuptoj situatën kur ne ndodhemi, e kuptoj edhe mentalitetin, e kupton. Por nuk besoj se është në thelb çështje fetare, se sa është më tepër çështje e mentalitetit dhe edukimi jo. Ne kemi blesë, nëse nisim edhe nga parimi fetar, paktën i Islamit, e kupton. Nëse dikush vdes, profeti thotë që mos merrni me të, sepse ai ka shkuar ke Zoti i tij, me të mirën e të qetë të tij. I ka marrë me vete. Nëse është për nferë, është për përpara, është përpara, por ju mos u merrni me të sepse po ashtu thotë mos u merrni me të edhe për arsye sepse i mund të lëndoni të gjallët. Lëndoni të gjallët dhe nuk i bëni se i bëni gjë të vdekurit. Kështu që minimalisht heshtja është gjëja më e mirë në këtë rast. Ne do të vijmë bisedën në studio, por do të shkojmë në lidhje Skype në këtë moment me Arbrin, është Arbër Rama, mik shok i Artonit, i cili është me ne në Jetë Shqiptare. Arbër, mirëseerdhe në Jetë Shqiptare dhe do doja të dija si emësove lajmin për humbjen e shokut. Mirëseerdhe të atëspari dhe i përshëndas të gjithë këtuarit që i keni aty. Faleminderit. Të drejtën, lajmi ka qenë tronditës për të gjithë ne. Ka ndodhur papritur pasi që Artoni nuk është që ka pasur ndonjë sëmundje ose ndonjë ankesë më para rreth zemrës ose diçka tjetër shqetësime me shëndet. Po. Kështu që, në me thonë drejtën, ne ende jemi me një farë gjendje amullie, kështu të themi, nuk po mundemi ta besojmë që vetë se ka ndodhur, edhe pse duhet të pajtohemi me caktimin e krijuesit. Si sigurisht, dhimbja është shumë e madhe për të gjithë, së pari për familjen, mandej për neve miqtë e ngushtë të tij dhe për mua si bashkëpunëtor që kemi pasur së bashku emisionin në Radio Prishtina. Po. Mirë po, s'kemi qa të bëjmë, duhet të mbledhemi forcat tona dhe të bëjmë balë sfidave që na vjen jeta për para. Ndërko, Arbër, ti ke qënë bashkëpunëtor me të, keni bërë bashkë programe, si që te, kur ka qënë herë fundit që komunikove me Artonin? Herë fundit që kam komunikuar me të, ka qënë ditën e hënë. Po? Kuptohet, komunikim normal, kështu... të qeshura, batuta që i bëni me njëri tjetrin, dhe normalisht, kuptohet, ishte ko fund viti, ko festash, duke planifikuar se qa do bëjmë, si do i kalojmë, kur do mblidhemi së bashku me miq, me familjar, dhe kështu, nuk ka pasur, do me thonë, asnjë lloj shqetësimi që ma ka transmetuar, ose më që ma ka thënë. Arbër, na trego pak për natyrën e Artonit. Ne, duke njohur atë në përmjet të postimeve, komenteve, fakti që a ishte shumë aktiv në rrjetet sociale, e gjem një person disi shpotitës, me një humor thumbues, por si ishte a i në të vërtetë dhe qëfar ishte kjo tendenca e ti që a i shfaqte në rrjetet sociale?
Kështu, thënë drejtën, kam refuzuar goxha shumë të mira me atë se çfarë ka ndodhur pas vdekjes së mikut tim. I kam refuzuar edhe t'i lexoj reagimet e ndryshme që janë bërë edhe pse më janë dërguar nga miqtë tjerë për t'i parë, për t'i lexuar. Mirë po, Artoni ka qenë një djalë shembullor. Ka respektuar në parim të gjithë në jetën reale. Kuptohet, bota virtuale ndonjëherë ka dhe e krijon edhe një person paralel që shfaq atë që din ta bëjmë së miri. Po. Artoni ka qenë lloj i një humoristi që ka pasur një satirë shumë të hollë. Dhe kuptohet, une e pranoj që është vështirë e përballueshme për disa. Kuptohet, mirë po ne që kemi qenë miqë të ti, e kemi njohur dhe kemi ditur se çfarë djali është, dhe i jemi përshtatur, kuptohet edhe ai na është përshtatur neve, dhe nuk kemi pas kur në jetë ndonjë lloj problemi rreth humorit që bënte ai, ose satirës, ose çfarë do gjëje tjetër. Artoni nuk ka ironizuar vetëm me këto postimet e fundit që i transmetuat. A i ka qenë ironizues edhe satirik i madhë edhe në i qështjeve politike si në Kosovë, ashtu edhe në Shqipëri. A ishte pjesë në atyres së ti. Reality shows të që ndodhin edhe të kju edhe të kne, Big Brother dhe gjitha gjëra tjera. Mirë po, në jetën reale, Artoni ka respektuar të gjithë si musliman, ashtu edhe të krishterë, edhe ata që nuk besonin, do me thënë nuk i prishte pun fare ati nëse dikush e ka zgjedhur rrugën e ti të besoj apo të mos besoj, ose cilën prej feve ka zgjedhur. Ndërkohë, Arber, kam një kuriozitet, sepse tha herë fundit që keni komunikuar bashkë, ka qenë ditën e hënë, dhe ditën e hënë ka qenë Krishtlindja. A e keni diskutuar edhe statusin që shkroi, çfarë komente shpatët dhe ju si shoqëri, ndoshta kur e lexuat, edhe çfarë diskutuat me njëri tjetrin? Jo, se nuk, ato as njëherë nuk i kemi lexuar fare, po mendoj nuk i kemi komentuar para se të postonim. Por për njëve ka qenë gjithçka normale, a kupton se nuk është hera parë. Duke njohur natyrën e tij, po e kupton. Po, është komplet, do me thënë, natyrë e ti se si ka shkrua dhe si ka bërë satirë me gjitha gjërat. Kuptohet, edhe ne si mitë që kemi qenë, kemi bërë kushtimisht, a them, humor të mpret me njëri tjetërin. Kuptohet, ajë në drejtim timin e unë në drejtim të ti, dhe kur në jetë nuk kemi pas në një, si të them ashtu, mos farveshja, apo... Kuptohet, Arber, po si pritej ky humorit i shpotitës, kishtë rase që sulmohej, apo kuptohej nga njerës i përgjësisht? Jo, kjo është çudia më e madhe, pasi që ne si shoqëri, sa është personi i gjallë apo në jetë, nuk i themi kur, ose nuk i kanë thënë kur ndonjë kërcënim, ose komentet e tila se çfarë po thonë që janë shkruar, se ju tregova që nuk kam marrë as mundin të hyjë dhe t'i lexoj, nuk kam marrë kur as njëherë. Do me dhënë, jemi shoqëri e prirur për të marrë me atë që nuk mundet të na kthej përgjigje. Kemi kultivuar në fakt një shoqëri të tillë që mirët me dikët që nuk duhet mirej. Po të ishin kështu, do reagonin edhe sa ishte në enden e jetë atë. E kuptoj. Pra, mendojnë që këto reagime u bënë më agresive dhe gati-gati dhe të papranueshme me njëherë pas e u nda nga jeta? Po, pa tjetër, sepse ju thashe dhe më parë që nuk ka qenë era parë që ka bërë statuset të tila dhe ka përdorër satirë të tilë, do më dhënë e ka pas gjithmonë, në qëfar do loj feste, kuptoni, do më dhënë nuk ishte ere parë, që me thonë pikrisht rreth ati pustimi edhe u bërë agimi. Do më dhënë ka pasur edhe tjera ndoshta dhe shumë ma të thekura se kjo, mjë po të kuptoni, kur nuk ka pas reagime të tila si që pëthuhet që jam bërë. Arber, kam dhe një pyetje të fundit, a ke mundur të komunikosh me familjen e Artonit? Pas kësa një gjarë? Unë jam ikin shtëpis i tyre. Po. Përvec se kemi qenë shok, kemi qenë edhe familjet janë, që me dhe njëhen mes vete. Edhe jam shumë i afërt me ta, me gjithë. Kuptohet, dhimbja është e pashmangshme, sepse ndodhi si ndodhi rasti.
Mirë po, unë po tentoj t'i kursej nga këto që po ndodhin në rrjetet sociale, pasi që nuk është as etike, as morale që të lexojnë gjërat të tilla se çka po thuhet në për rrjetet sociale. Arber, ne të falenderojmë shumë që ishe me ne, ngushëllime për humbjen e mikut edhe të kolegut. Ju falenderoj shumë edhe juve për ftesën edhe për ngushëllimet. Unë ju uroj gjitha të mirat, të gjithë atyre që kanë besimin katolik, ju uroj krishtlindjet edhe pse me vënesë, edhe ju uroj që në vitin 2024 të keni shëndetin të parën, dhe t'i keni të gjithë të dashurit e tuaj afër, me shëndet të plot, edhe me gjithë të mirat për vitin që po vjen. Faleminderit. Arber, faleminderit veçanërisht për faktin që në një moment kaq të dimshëm përcolli një mesazh shumë pozitiv. Të përshëndesim. Mbi të gjitha, edhe një të fundit, uroj që të gjithë shqiptarët anëmban, pa dallim feje muslimane apo katolike apo çfarëdo lloj feje tjetër që kanë zgjedhur të besojnë, uroj që vetëm të kenë zemrat e zbutura dhe të përçojnë më shumë dashuri sesa urrejtjeve njëri tjetrit. Të falenderojmë shumë. Ishin vërtet fjalë shumë të bukura. Zonja Koçebelli më bëri përshtypje një fjali që tha Arbri, që tha ne përgjithsisht jemi mësuar që të merremi me tjetrin kur ai nuk është, pra kur nuk e ka forcën për treguar, për të përgjigjur. Edhe nuk është se gënjeu. Po. Është fenomen faktikisht që ndodh tek ne kur e dim që tjetri nuk ka më forcë për të përgjigjur. Në këtë rast është humbja jetës, po edhe kur e dim që dikush nuk ka aftësi për një arsye tjetër për të përgjigjur, ne aty bëjmë gjyqin publik. Bëmi gjithë të fort, kap një histeri kështu kolektive, mjafton të jetë një fjalë dhe gjithë pastaj i hakrrehemi dikujt edhe nxjerrim një lloj negativiteti të mbartur ndoshta nga fëmijëria, me anë sa fjalë që, shiko, duhet kuptojmë që fjala është arma më e fortë që kemi në dorë. Edhe nuk mund ta përdorim për të vrarë njerëz, duhet ta përdorim për të bashkuar me njerëz. Ne e keq përdorim fjalën, ne abuzojmë me fjalën, ne e shtrydhim fjalën, ne e përdorim vetëm për të këqija fjalën, ne nuk dimë themi faleminderit ndonjëherë, as të lutem. Janë bazike, duhet i mësojmë fëmijë që 5 vjeç, ndërkohë e kalojmë vetëm me urrejtje, vetëm me sulm, vetëm me inate. Dhe për më tepër, se këtu jemi në disa plane, pra kemi një gazetar i cili ka një dozë ironie, sarkazme që e përdor, e mirë pranuar nga njerëzit. Kemi faktin tjetër që media sociale trumbeton gjithçka. Keq përdoret edhe media sociale, do të thënë një fjalë kyç diku nga një portal diku merret edhe kalon në nivel tjetër. Po. Kemi figurë, po themi këngëtar, që edhe ai ka një grup që e ndjekin, dhe ai po prapa abuzon me fjalën dhe po të gjithë ata që e ndjekin këtë impaktohen nga fjala e tij. Më vjen keq që sigurisht është futur edhe fjala e religjionit në mes. Ha, mund të jetë edhe keq përdorur fjala e religjionit, pra unë nuk dua fare ta mendoj, unë nuk dua është futur, tash ne këtë se mohojmë dot, por unë nuk dua fare ta lidh si individ që në këtë rast kemi të bëjmë me diskurs religjioni. Megjithëse është keq përdorur. Për ekipin e imamit apo jo? Me sa kam parë në media sociale dhe unë, pra ka pasur një lloj abuzimi me fjalën e imamit, që unë mendoj që është një abuzim. Pra nuk dua ta keq interpretoj. Kemi real, se ne mund të hedhim hisyve. Po ndërkohë ai e përdori terrenin për ca kohë. Pra kishte ca njerëz që e keq përdorën këtë lloj informacioni. Absolutisht unë besoj që ne kemi një shembull shumë të mirë të bashkëtesës së religjionit në Shqipëri. Dhe nuk dua ta mendoj kështu. Pra dua të qëndroj tek niveli që neve si popull, si njerëz, në të gjithë të mira që duam t'i themi vetes që kemi probleme me komunikimin. Dhe për më tepër, kur bëhet fjalë në media sociale ku ti nuk përballohesh sy më sy me njerëzit, ne abuzojmë këtë situatë. Dhe kjo ka ndodhur me shumë raste, domethënë ne kemi ngasmime seksuale në media sociale, kemi presione me kërcënim për jetën, për dikë që ka dëshirë thotë fjalën e lirë, pra ka të shumta situata që shfrytëzohet pikërisht terreni i errët i media sociale për të bërë ti presion me fjalën tënde. Ndërkohë zonja Pano, pak që doni të reagonit. Unë nuk do doja ta lidhja me çështje religjioni në fakt çfarë ka ndodhur aty, megjithse ka disa nuanca që unë shoh në komentet ose në çfarë dëgjoj. Sepse unë njoh musliman, kemi miq musliman në koalicionin e familjes që janë fisnik dhe nuk kanë të bëjnë me këtë lloj fryme urrejtje që unë dëgjoj nga komentet që vijnë nga Kosova. Megjithatë, kohë të fundit kam parë disa video që më kanë futur të dridhurat, që t'jeme sinqert. Që janë? Në lidhje me këtë ngjarje? Jo thjesht me këtë ngjarje, po në lidhje me, po e them si histori. Dikush pyste një babaj shqetësuar që vajza e tij ishte martuar me një të krishterë në Kosovë.
Dhe pyeste personin që jepte përgjigje dhe i thoshte, a duhet ta vras vajzën time? Edhe personi i tha që jo, nuk duhet ta vrasësh vajzën tënde, por më mirë të të vdesë si vajza se sa të vazhdosë të qëndroje martuar me këtë të krishterin. Domethënë, mund të ndërhyjmë një fjali. Kjo nuk kemi të bëjmë me religjion, kemi të bëjmë me nivel të ulët edukimi dhe me ignorancë maksimale. Ky lloj informacioni, ky lloj mesazhi për mua është shumë shqetësues. Është mungesa informacioni. Jam në ignorancë maksimale. Jo, nuk është mungesa informacionit. Unë mendoj që nuk kemi pse e mohojmë që ka nuancat e radikalitetit. Nuk kemi pse e mohojmë këtë gjë. Po nuk ka lidhje me fe, nuk ka lidhje me besimin. Unë jam e lumtur shumë që në Shqipëri ne nuk e kemi këtë lloj nuance. E drejt nuk kemi qenë kështu. Edhe jam më vjen shumë keq që në Kosovë vi nuanca, nga Kosova vi nuanca të tilla. Mendoni që ka më shumë në Kosovë, thoni? Po ka. Personi që unë, mesazhi që vinte ishte nga Kosova, nuk ishte nga Shqipëria. Edhe këto për mua janë shumë shqetësuese dhe më vjen keq për vajzat kosovare që duhet të përballen me këtë lloj mentaliteti, mendësie, kulture, sepse në qoftë se madje kalonte në nivelet e tjera që unë nuk dua ta ndaj këtu. Po kam përshtypjen këto janë raste shumë të izoluara. Jo, nuk janë të izoluara, nuk janë të premtoj që nuk janë të izoluara. Janë vinë nga njerëz me zë dhe me pushtet edhe me influencë në Prishtinë. Pra njerëz të shkolluar e ke fjalën, njerëz që kanë. Unë nuk e di si vinë atyre njerëzve, po di që janë njerëz që kanë një audiencë shumë të gjerë. Kështu që Fero nuk është produkt i rastësisht. Është produkt. Ndërkohë që është brezi i fare. Ne mund të vëmë në DNA produkt, nivelin e dijes që mbar Fero në veten e tij. Është produkt i kësaj mendësie dhe i kësaj kulture. Kështu që është e rëndësishme që ne të japim mesazhe të tjera nga mesazhet që po dëgjohen kohët e fundit në Facebook, sepse këto mesazhe janë të rrezikshme. Ne dëgjojmë shpesh dhe themi që si ka mundësi që babai shkon vret vajzën ose si ka mundësi që po ndodhin vrasja e grave ose e vajzave në një mas të tillë. Kjo është mendësia që vret vajzat tona. Zoti Topulli, çfarë na e ka cënuar këtë harmoni fetare, këtë tolerancë fetare? Ajt sa shkojmë deri tek le të themi gëzimi i ndarjes nga jeta e parakoshme të njeriu thjesht sepse ka bërë një shaka, ndoshta edhe të guximshme mbi besimet. Shko, çështja është shumë e gjerë dhe më e madhe se sa mund ta diskutojmë ne këtu. Përfshihen elemente sociale, kulturore, po edhe teologjike, nëse mund ta themi këtë mënyrë. Dhe ndoshta fokusimi tek një rast i vetëm si shembull do të ishte i pamjaftueshëm për të zaruar si shemb ajo u tha edhe pak përpara këtu. Ajo u tha edhe pak. Më falni se u tha edhe pak përpara këtu. Rrjetet sociale kanë një problem shumë madh. Në fakt duhet të nxjerrin më të mirën që kanë njerëzit. Shpesh herë nxjerrin më të keqen. Me fjalë ti pas ekranit televizor ose pas ekranit të celularit të dukesh sikur je i vetmuar dhe ti mund të shprehësh çfarë të duash. Dhe mund të bësh çfarë të duash, ndërkohë që nuk është ashtu. Përkundërzi fjala jote, ajo që ti thua në publik ti mund të jetë shumë më tepër se nëse ti del mes Tiranës dhe vërtet të dëgjojnë 10 veta, ti mund të shohësh më mirë me qindra njerëz. Ky është një problem. Përveç kësaj, unë mos harrojmë që ne jemi një shoqëri për te i faktit që po themi ne jemi demokratike, po jemi postkomuniste në fundit. Dhe këtu tek ne shqiptarët është ushtruar një dhunë e madhe e mos edukimit fetar ose krijimi atij që i thon njeriu të ri socialist. Dhe institucionet fetare apo edhe klerikët fetar akoma nuk e kanë atë forcën, po themi ne, edhe atë efektin për të edukuar njerëzit ashtu siç duhet. Ky është, por mos harrojnë që ne kemi edhe një mjedis i cili është problematik. Nëse ti shikon në politik, ke dhunë të fjalës. Nëse ti shikon për shumë në atë që quhet muzikë apo pop, apo përdor dhe ti ke dhunë. Nëse ti shikon në sport, ke dhunë. Pra dhunë flas verbale. Dhe ne besimtarët janë pjesë e kësaj shoqërie, nuk janë të ndarë, nuk janë alien që ka ardhur nga një planet tjetër dhe ndikohen edhe nga ky lloj elementi i shoqëror apo social. Përveç kësaj, ka edhe diçka tjetër. Nëse mund ta them kështu, shpeshherë fet ose besimet fetare, edhe në veçanti islame apo muslimanët, shikojnë edhe si tabelë qitje. Shikojnë si tabelë qitje. Për arsye të ndryshme që duhim të bëjmë analizat se po, qoftë edhe për gabimet e tyre bëjmë fund sepse nuk ka njerëz të pagabushëm. Dhe duke qenë kështu shpeshherë dhe njerëzit frustrohen. Besimtarët ndjehen të frustruar, ndjehen të atakuar, të sulmuar, kështu që edhe reagimi në një moment të caktuar është edhe shpërthys.
Për thyes pra kur për shembull nuk besoj se nëse ai nuk do të kishte ndryuar jetë për shembull, nuk do të kishte që biles nuk ka qenë nuk ka qenë një person i cili ka qenë për shembull shumë po themin e i njohur, biles nuk është se kemi njohur, un pyeta disa njerëz që njohin Kosovën dhe nuk është se e njihshin. Dallim me për shembull me personazhin që u përmend pak më parë këtu që ka qenë shumë i njohur dhe ka qenë vërtet agresiv. Po. Kështu që ndoshta kjo është mi po shpesh herë njëherë merr vesh këto algoritmet e Facebookut çfarë ndodhin me fjalë që shkaktojnë këto zalamahia po këto po kemi dy lloje komentesh, kemi dhe komentet e qytetarëve të thjeshtë, po kemi dhe komentet e njerëzve me mendikim, qoftë nga sigurisht po sepse njerëzit i marr, njerëzit fshehr i merr pjesë, i merr pjesë e vrullit ose e rrymës e mendësisë e trendit publik edhe social se si ndikohet nga pjesa tjetër e shoqërisë. Në fjalë mos mendoni se njerëzit janë imun nga ndikimi. Po. Edhe gjithnjë, edhe klerikët në fund janë njerëz. Dhe ata mund të ndikohen nga, po themi ne, nga frymë besimtare. Po duhet më të kujdesshëm. Sigurisht duhet të më kujdesshëm. Më të kujdesshëm sepse përfaqësojnë diçka, ndikimi tyre është më i madh se sa një person që shkruan një koment në Facebook me 30 ndjekës edhe unë thash që në fillim, unë thash që në fillim. Unë do preferoja në këtë rast një heshtje, qoftë edhe për respekt atyre familjarëve, pavarësisht se ti ndoshta mund të mos të kujdesun, ke opinionin tënd. Kështu që preferoj heshtje, mirë po njerëzit është... Shiko, a do të them diçka, unë jam vetë hoxhë, predikojnë në xhami, para gjysë mora isha në xhami, dhe erda të ashtë me shpetë, se ishëm ditë e premdës, o ditë e gjumë. A imaginoni do që ne shpesh herë nuk i komandojmë do të njerëzit, është vështirë. Njerëzit, për shumë nëse ti konsideroj si bari i ashtu, njerëzit shpesh herë dalin kë kontrolë, si do mos njerëzit e sotëm. Nëse ti, për shumë, unë kam një foltore në gjami dhe aty nuk flet për askush për te përveç se unë, në internet flasin të gjithë, dhe ti si fërnon do të. E fërë unë vetë shpesh herë, për shumë, mundohem ti flasin njerëzit, nga i herë dëtyrojmë të hesh, nga i herë të flasin privat, i po është e pa mundur të menagjohen të gjithë. Përveç faktin a natyrën e shoqërisë tonë që kemi, apo edhe problemet të tjere që ndoshta është e mundur të analizojmë të gjitha këtu. Është e vërtet që ne nuk i komandojmë dot njerëzit, jam shumë dakord me Justinianin, po ne kemi përgjegjësinë të japim mesazhet tjetër ne e bëjmë atë, nuk se ne pozitive dhe mesazhet e dashurisë dhe të tolerancës me njëri tjetrin. Edhe mua më vjen shumë keq në fakt se ne si shqiptar, nëse ka pas një gjë që e kemi pas të vlerësueshme, ka qënë që ku njëriu ka ndruar jetë, edhe në qëse ka qënë njëriu më i keqë mbi faqen e dheut, kemi përpjekur të gjejmë gjërat më pozitive për t'i thënë për të, në funeral ose pas funeralit. Do më thënë, aty mbaronte ajo diskursi negativ, mbaronte në momentin e kalimit në jetën tjetër të ati personi. Ndërsa tani shikoj një loj pandjeshmërie dhe shikoj një loj shkelje dhe të kulturës shqiptare. Po nga vjeni e gjitha kjo, pra pandjeshmëri, pastaj njërije të dhënit të vetës për të në gjithë gjërë, në këtë ko. Vjen nga frustrimi. Jemi popull i frustruar, popull që akoma nuk dim të administrojmë lirin që kemi marë, me gjithë se kemi 30 vjetë mbas komunizmit, akoma nuk dim që të bëjmë me lirin që kemi marë. Dhe përveç asaj, ka dhe ndikime të kulturave të tjera dhe krimi mendësis në një nivel që shkel mbi kulturën tonë si kulturë shqiptare. Kështu që duhen parë të gjithë faktorët, edukimi, si që tha... Edukimi është një edukimi, absolutisht që është... Unë e besa fort këtë. Po jo gjithmonë është edukimi. Edukimi nuk është në shkollë, është në familje. Në familje. Dakor, ashtu po. Ne në shkollë arsimohemi, edukimin e fillojmë në familje. Edukimi është kompleks, me familjen, shoqërinë, në shkollë. Po fillon, në parim do të fillojmë familje. Tolerancën që ne kemi në Shqipëri midis besimeve fetare, ne duhet arruaj me fanatizëm maksimal, sepse nuk na duhet, jemi të goditur nga të tëra anët, nuk na duhet kemi dhe ndarje brënda nesh në komb, edhe në shqiptarin. Ne do të vjojmë të bisedojmë për sëri në lidhje me këtë diskutim, por do të shkojmë për sëri në një tjetër lidhje të drejt për drejt me një tjetër shok të Arton Turkaj, a i është Enis Hyseni. Enis, të përshëndesim. Faleminderit, gjithashtu. Faleminderit që jeni sot me ne dhe ju shprejmë ngushëllimet tona për humbjen e shokut tuaj të afërm. Besoj ndoqët një pjesë të bisedës këtu në studio dhe kam përshtypjen që keni ndjekur edhe vërshimin e komenteve në lidhje me ndarjen nga jeta të Artonit. Si i keni parë të gjitha këto? Në fakt, kjo tema dhe tema që dëgjova tek ju, në bazë diskutimit që e keni bo, është temë që ko paskoj rinxallët tek me. Arsyeja pse rinxhallët është për shkak se ndodhi në raste sikur rasti me Artonin. Po, dhe rikthehet në vëmendje pas here.
e cila nuk ka do e mos lidhje me fej. Pedim që feja është teme nxehtë, ko pas kohë është bëhet teme nxehtë. Po. Për shumë arsye, mas shumë ti ka të bëjë aspekti social, socioekonomik, më i me thonë. Por, në rasin e Artonit, nuk ka të bëjë shumë me fej, sa ka të bëjë me disa individ që ko pas kohë shfrytëzojnë të raste, këto trende, për të marrë vëmendje. Për të marrë vëmendje në rrjetet sociale. Pra i përzgjedhin disa trende të cilat i shohin si të volitshme për me mujtë me marrë vëmendje. Dhe nuk mendoj që ka të bëj me fejnë përgjësi, ka të bëj me disa individ saktum të cilat e kanë bërë specialitet këtë. Për çfarë keni parasysh, kujt i referohen, sepse ne kemi lexuar komentet qytetarëve thjesht, por kur thoni që duan vëmendje, keni parasysh ata reagime specifike? Qytetarët e thjesht pastaj janë bërë pjesa aty momentumi, aty inercioni, të cilat u janë bashkangjitur. Nuk mundem me prit prej se cilët qytetar që ka me pas mendim analitik apo racional apo më ndrejtet. Shumë pak njerëz kanë opinion drejtet. Enis, kush për e shfrytëzon, thoni ju? Janë individ. Cilët, ka patur rastin Kosovë, se ne nuk dim shumë raste dhe ndoshta ati mund kesh dëgjuar më shumë atje. Ka patur shumë rastet personajëve të njohur me ndikim që kanë reaguar për këtë? Nuk muj me cek sakt, une për ato po është ka të bëjë me një shablon, me një pattern, si them. Po. Ka të bëjë me një pattern të cilët individet e caktuar ko paskoj, të cilët unë nuk i një krejt personalisht. Oke. Po është një dukuni që ko paskoj e shohim të disa njerë të cilët i shfrytëzojnë këtë raste për të nxjallë një debat i cili zakonisht nuk ka fund, si që dim. Dhe Përmes këtyne raseve, si që është e rase e Artonit, marrin dhe mendje. Enis, po sa ju kanë prekur juve këto komente, këto reagime pas humbjes dhe dashurit? Pa tjetër se na kanë prekur, për shkak se rase e Artonit, Artoni ju koni njeri me një satir të veçant, shumë originale, përmes cilit nuk ka pas nevoja dhe lajmet me i ledzu. Për shkak se vesh përmes satirave shkurt ati e ke marrë vesh se që ka pëndohë dhe në politikën në vend, dhe në politikën rajon, po dhe për diqmanin, përmes dukunive negative të cilët ai i ka targetuar. Si e ka pritur familja e Artonit, nuk e di nëse ju keni komunikuar me ta gjithë këtë lumë komentesh? Nuk kam qenë në zonë, më vjen keq, po me Artonin jemi kon kontakt po thuajse çdo ditë. Dhe kur ka qenë hera fundit që ju keni folur me të? Besoj para disa javë. Enis, kam një kuriozitet, nëse ti do ishe i zhveshur nga sfondi njohjes që ke patur me Artonin, ti vetë si e lexon statusin që kanë gjallur kaq shumë diskutime, e lexon edhe pak si provokim për te ironis, për te natyrës e ti që ngacmonte gjithmonë, po a ka prekur në një terren të minuar, të nxehtë për shqiptarët? Gjithmonë ka prekur, po jo deri në atë pikë që më shkaktua apo me nënçmu dikon. Ka prekur, për shembol, në shumicën e rasteve Artoni ma shumë ka mbrojt fejen, se sa që ka dhon kritika drejt për zdrejti për fejen, ka mbrojt fejen nga individet të cilët e shfrytëzojnë fejen për me targetu sikur rasti vetë Artoni që u ka. A ishte i besimtar, ishte praktikante një feje të caktuar? Në fakt, Artonin, unë në sa e majnë menë, unë njëherë kom pas clash, apo dyndje, një farmire, dyndje shëqënore, me Artonin, përshkak se aje kam brojt fejnë, unë e kom sëlmu. Në këtë rast, Artoni u konë aje që e kam brojt fejnë. Në këtë rast, si për cilin fejnë, për cilin besim? Nuk kam besim, unë, për Artoni ishte i besimit, Artoni ishte i besimit islam. E kuptar. Musliman. Ose s'paku tradicional islam, si që është shumica e njerëzve në Kosovë. Përshka se në rajonin tonë është islami, është tradicional, ma shumë se sa se që është pretendohet më po. Kuptoj. Faleminderit Enis, të falenderoj shumë për këtë komunikim edhe një ngushëllim me ju dhe gjithë afërmve të Artonit. Faleminderit shumë, gjithë të mirë dhe juve. Faleminderit, një provokim i tillë ose një status i tillë me guxim, që kanë gjallur shumë debat dhe diskutime, që vjen nga një djalë, nga një iri besimit islama, sepse aludoni që ishte e kundër ta, pra ironizon të islamikët, por në fakt paska ishën vetë i besimit musliman. Jo, unë nuk është e një fas, nuk mund të marrë informacion, po tradicionalisht e fa dhe parafolësi që me fjerë tradicionalisht, po themi një përkeste besimit musliman. Nuk besoj se a i kishte pak të nga qëllimit, targetit
me fjalë sulmonte një fetë caktuar, po. Pse ai bënte ironi edhe me Krishtin me fjalë. Ajo ishte po themi ne, po themi ne jo etike, po nuk besoj se kjo kishte qëllimin. Për te qëllimit me fjalë janë disa tema të cilat njerëzit duhet të jenë kujdesshëm. Sidomos për çështjet që njerëzit kanë shëndetëri. Okej, një pjesë e njerëzve janë tolerant, nuk e përtypin me fjalë, e supportojnë. Po një pjesë tjetër nuk janë, është sepse duket se cënon disa shëndetëri, disa lloj gjëje. Rasti Artonit ndoshta nuk është më rasti më, po themi ne më ekstrem, pavarësisht zhurmës që nuk e meriton tek lloj zhurmë, fjalë. Po ke raste që janë shumë më problematik dhe që duhet vetë përmbahen ose me fjalë. Nuk mund të abuzosh, po themi në emër drejtës fjalës së lirë të shash, nuk po flas për rastin fjalë, me fjalë, për ashtu rastin fjalë, të shashur ose të ofendosh, bëj ironi përmendur me gjëra të cilat janë të shenjta. Për shembull, nëse dikush bën ironi me nënën apo babain tënd, apo me ty si person, ok, un mund ta pranoj deri diku me veten time se mund të s'është një problem. Ka njerëz që pranojnë, po me nënën e babain ti nuk mundur. Po ka njerëz që ato shëndritë të tyre, profetin e tyre apo Zotin e tyre apo fenë e tyre kanë më shtrenjtë se nënën e babain. Kështu njeriu duhet të jenë me kujdesshëm. Po flas për rastin fjalë, po flas në përgjithësim. Zoti Topulli, po a mund të konsiderojnë një blasfemi këto lloj mesazhesh, kjo lloj shakaje, kjo lloj humori? Në konceptin fetar, edhe blasfemia ka nivelet e saj, po sigurisht që hyn deri diku aty. Të blasfemia. Në këndvëshërimin tuaj, zonja Pano, mund të konsiderojmë blasfemi këtë lloj shakash? Pavarësisht qëllimit edhe një herë, thamë po flem shpresë famë formë jashtme. Ai ka folur si gazetar, edhe është njohur për satirën e tij. Po përderisa ka njerëz që lëndohen, është shumë më mirë që të jenë të kujdesshëm njerëzit në mesazhet që japin, sepse ka njerëz që lëndohen. Po, unë dua të dal mbi, sepse ram të gjithë në këtë nivelin, po të jemi pra diskutuar në nivelin e religionit, unë... Po, shkojmë për te, shkojmë më larkë. Do më thënë, për mua janë të gjithë njërzit kemi të mirë të këshin nga gjitha anët, nuk e bën diferencën kjo. Unë dua të kaloj pikërisht në nivelin e komunikimit, sikur ne të ishim ashtë kujdesshëm, që çfarë do lloj gjë që të lëndon ty unë mos ta them, do ishte bota shumë e mirë. Do me thënë, pa tjetër që kjo është ai niveli i inteligencës emocionale apo sociale që se cili nga ne ka nevojt të ndërtoj. Po. Për të kuptuar se kush është limiti im pa të cënuar ty. A, që marrëdhënia jonë tjetë e shëndetshme. Po tash këtu jemi në botën që ka ardhur sot, në gjithë presionin që ne jetojmë, në gjithë pasigurinë ekonomike edhe presionin social edhe të modernizmi që kemi, është këtyrë pothuaj se idealet kërkojmë një gjë të tillë. Modelin e dhunës në komunikim e kemi në të gjitha nivelet, edhe kur blejmë bukën, ta thonë me inat. Do me thënë, kemi nevojë ta rindërtojmë dhe njërë kjo dhe unë realisht besoj forë që njës vetëm me edukimin. Dhe neve sistemi edukimit, unë e kuptoj që gjithë bota e ka, pa e të flasim për këtë Shqipërinë tonë të vogël, që kemi mundësi më shpejt ta rregullojmë. Niveli edukimit neve të mbartur nga një sistem tjetër ku dhuna ishte pjesë e edukatës, ti mund të rrafje një fëmijë dhe mund të përtisje dikujt. Sot kemi kaluar në ekstremin tjetër që po prap po keq interpretohet edhe liria e pa kontrolluar komplet, pra nuk po gjejmë akoma atë të mesme në art po. Se kush janë balancat e shëndetshme për të edukuar, për të rritur, për të arsimuar fëmijët dhe pastaj për të pasur ata qytetarët që dinë të kërkojnë apo dinë të ndërtojnë rrugë bashkëpunimi me njëri tjetrin dhe jo rrugë lufte. Se këtu jemi tek fakti që po përdorim komunikimin për të sulmuar. Sigurisht komunikimi është realisht fjala është arma më e fortë që kemi në dorë. Po. Por fakti që i themi arm nuk do të thotë që duhet përdorur për ta shkrepur tek dikush dhe për ta vrarë dikë. Pra është mjeti, se ne e përdorim armë për të goditur, është mjeti më i fortë që kemi në dorë për të ndërtuar bashkë një rrugë bashkëpunimi, për të ndërtuar një jetë, për të marrë vesh tani në këtë bisedë. Dhe neve realisht sado unë duat jem pozitive për faktin që po rrisin breza të mira, ka avancuar ca gjëra, po mësojnë 7 gjuhë. Po. Po mësojmë gjuhën e nënës e ta mësojmë mirë për thënë fjalët e mira dhe për qenë me njëri tjetrin. Kjo është e rëndësishme. Ne folëm deri tani për komentet që kanë ardhur nga komentues, po ndërkohë vetë statusin si e keni parë ju? Pra ose dhe liria që ka secili për të shkruar një status që ka patur shumë reagime, 1400 kanë përshtypjen ishin komente apo më shumë? Po. Shiko, e para u pra, tha që një mendim. E para u tha që këto komentet erdhën pasi i ndjeri ndrojet. Po edhe pra, që në fillim, pati lloj reagimi ndryshe nga statuset e tjera të tij. Në morinë e statuseve që unë lexoj sot, që një femër ose një grua edhe sulmohet, shahet, fyhet frontalisht në Facebook, për mua është njëjta gjë. Domethënë për mua është kjo liria që është dhënë njerëzve për të përdorur fjalën e tyre tek kjo ekrani i errët i mediave sociale dhe ti mund të thuash çfarë dësh. Tani kjo është një gjë që neve duke toleruar herë mbas here nga pak sot është bërë me doza të mëdha. Po. Dhe sot e kemi pothuajse shumë të vështirë të vendosim edhe një ato konturet morale, etike, deri ku është fjala, deri ku është liria, deri ku jam unë, deri ku je ti. Do të thënë,
janë toleruar nga pak dhe sot jemi tek. Tani kur interpretojmë që është gazetar, po ky kshu ka bërë gjithmonë, gjithë do bëjmë do mbyllim një sy dhe një vesh. Po. Se kshu bëjmë. Për mua është po prap njësoj kërcënuese, nëse dikush dele deklaron për një zonjë grua, për një vajzë në karrierë dhe e shan, e fyen me çat TV aty në oreksin e tij. Po. Nuk ndryshon fare për mua. Po prap ja ke kërcënuar jetën e saj. Mm. Ose u vra një grua e meritonte ajo, ose kishte dashnor, ose kishte këtë. Po. Domethënë, e kupton, ne jemi po prap në këtë nivel ignorance. Mm. Dhe kësaj nuk i them undot edukim. Jemi në këtë nivel që duam gjithë nxjerrim si duket ato inatet tona të mbartura, s'kemi kujt t'ia themi, nuk ndjehemi mirë me veten tonë dhe ja shkarkojmë personit parë që kemi përballë nga ana tjetër e ekranit për t'ia nxjerrë atij gjithë fnerin. Kështu që për mua si Suela, ai është një status i cili sigurisht guxon, po statuset e tilla që guxojnë ka shumë, a dhe nga një gazetar sigurisht mirë pritet, por më tepër nga një gazetar i cili kështu e kishte ndërtuar stilin e tij. Po. Pra këtë imazh kishte, edhe ti ke një imazh tënd, edhe un kam një imazh timin kur shprehem publikisht. Po ka goditur dhe politikën, por jo sa feja ka patur reagime. Po më sa pas nai të dyja fet i godiste. Po qartë, po ose të treja, do të dalim pikërisht te kjo që çfarë impakti ka feja ende tek ne, pra që krijon debate të forta edhe për te politikës që njihet si një nga domenet ku ne shpërthejmë të gjithë. Dhe un sado dua të distancohem nga feja sepse di që është temë është e nxehtë. Po. Dhe qëndronë nxehtë tek ne. Ne i themi njëri tjetrit që ne bashkëpunojmë, ne kemi paqe fetare dhe e kemi. Mm. Në të përgjithshmen tonë kemi, megjithëse shohim që ka disa po themi nisma ose disa lëvizje kohët, vitet e fundit po radikalizëm në disa zona të Shqipërisë. Unë këtë mendoj që çdo lloj feje përdor situatat e dobta. Mm. Për jo personat e duhur, njoh njerëz të mirë nga të gjitha fetë në Shqipëri. Dhe realisht njerëz të përgatitur, që i admiroj kur flasin dhe kur interpretojnë fjalën e Zotit. Por nuk janë këta që abuzojnë me fen. Unë besoj prapë dhe këtu ndikon edukimi. Janë ata të paedukuarit, e parë në nivelin tyre bazik, se si funksionon shteti shqiptar, dhe pastaj të edukuarit në fe, sepse feja është edukim më vete, që pastaj abuzojnë dhe përdorin po prapë të paedukuarit e tjerë për t'i bërë pjesë të rrjetit. Marrim dhe një mesazh fundit nga Zonja Pano dhe Zoti Topulli. Urime krishtlindjet. Po. U apranoft Allahu. U abëft Allahu Kabul. Kabul. Po, Zoti u apranoft. Kështu përkthehet. Po. Se në fakt janë fjalë arabe. Po. Çfarë? Pse në vizuat? Është në kontekst. Shiko, jo, okay, nuk mos e kuptoj. Të duket provokuesa apo pranuese? Ja, ta thot. Jo, ai sigurisht ajo është urim, por në momentin që përdor emrin e Zotit në arabisht, që përdor muslimanët, shkruan edhe me të vogël, okay, po them ne gabim teknik me të shkruar me të vogël. Edhe Krishtinën e ka shkruar me të vogël. Jo, në rregull, po, okay, detaj që nuk është se ka shumë. Po nuk bën diferencë mbas se si detaj, po. Është një lloj ironie ofenduese. Ofenduese. Ofenduese, shaka. Po shakaja me gjërat që janë element të shenjtë, për shembull ti nuk mund vendosësh emrin e Zotit, ok, mund thosh Zoti, për shembull, po ose diçka tjetër, kupton, Perëndia për shembull, emra që ne kemi. Por momenti që ti vë emrin e Zotit të muslimanëve, ti e fut emrin e Zotit në ironi. Mm. Dhe futja e Zotit emrin e Zotit në ironi është ofenduese. Po, në kontekstin e krishtlindjes. Çka rëndsi me fjalë? A kupton ti momentin që ti e bën vetë fjalia është është ironi. Edhe sikur mos të uron të krishtlinit, të uron të diçka tjetër, për shkak të vigjari. A kupton ti? Por momenti që ti e fut në ironi dhe ti ke qëllim ironin, ti je ofenduar. Nëse uronte vitin e ri, s'ka asgjë që të thoshte. Po jo, se shiko, dëgjoj, kuptohet, një fjalët kanë kuptim në kontekst. Po. Kanë kontekst kohor dhe kontekst sintaksor, fjalie pra. Në momentin që ti e përdor me ironi dhe ne të gjithë kuptojmë që ajo është ironi, për më tepër ti thoni që është ofenduese. Për më tepër kur ti e lidhet me personin, po, sepse është një person që cili bën vazhdimisht. Bën vazhdimisht. Por mund të them të njëjtën fjali që thot dikush tjetër, por ti s'pamë me të keq mos sepse unë nuk e kam ironi. Po dikush tjetër thot me ironi. Dhe kjo lloj ironie është ofenduese. Kjo është përgjigja zonja Pano, sepse për te fakti se sa e madhe po e vogël është. E hodhët shashkën dhe pastaj. Jo, përgjigja ime është kjo. Në gjuhën tonë është vendosur jeta dhe vdekja. Mm. Le të zgjedhim jetën. Dhe është nuk e di nëse e kuptohet mesazhi. Nëse kuptohet mesazhi apo jo. Absolutisht. Pikën që diskutimi që ne do të bëjmë sot, kështu që po, le të zgjedhim jetën me këtë mesazh. Jo, jemi në fund vit, me thënë të drejtën. Do doja shumë që të gjithë ata që na ndjekin të pastrojnë zemrën e tyre, të pastrojnë mendjen e tyre, të mundohen të japin dashuri. Të mundohen të japin dashuri sa më shumë, minimumi i mundshëm, mos të bëjnë keq.
domethënë sa shpenzosh energji të bësh keq, mos bëj asnjë gjë, rri pushimeve vetën tënde. Përndryshe përpiqu dhe bëj diçka të mirë dhe të kemi shëndet në vitin e ardhshëm, të kemi pozitivitet, të kemi energji të mira edhe të ndërtojmë rrugë bashkëpunime me njëri tjetrin. Urojmë edhe ju një vit sa më të mbarë dhe faleminderit shumë që ishit me ne. Faleminderit. Faleminderit. Rikthehemi pas pak, kemi një tjetër temë për diskutuar, qëndroni me Jetë Shqiptare.